Përshëndetje të nderuar shikues, ky është edicioni qendrori i lajmeve në ekranin e kanalit 7. Për më tepër do të ndjekim. Sistemi i gjobave është ende jashtë funksionit. Policia rrugore nuk verifikon dot makinat e vjedhura, kërkon zgjidhje edhe për kamat vonesat. Mira të moshuar do të marrin shtesën e pensionit e cila nis që nga muaji shtator. Qeveria vendos të rrisë edhe pagën minimale. Por, Lul Zimbasha i ka mohuar akuzat e departamentit të shtetit, duke thënë se çështja parave ruse është hetuar nga drejtësia. Ndërkohë Partia Demokratike është distancuar nga ish-kryetari, me anë të zëdhënë se Seria Blu ka paralajmëruar një audit të financave për periudhën kur në krye të PD-s ishte Lul Zimbasha. Lul Zimbasha u diposht akuza se Partia Demokratike nën drejtimin e tij ka përfituar financime nga Moska. Në një reagim në rrjetet sociale, Basha përgënjeshtroi media ndërkombëtare që citonin një raport të Departamentit Amerikan të Shtetit, duke sjellë në vëmendje se për këtë çështje ai është hetuar një herë nga organet e drejtësisë shqiptare, ka dali pa fajshë. Partia Demokratike nuk ka marrë kurr asnjë financim të huaj, e aq më pak me burim rus. Kur pretendimet të tila u qarkulluan në disa media, Partia Demokratike i kërkoi zyrtarisht drejtësis hetimin e këtyre akuzave dhe bashkëpunoi plotësisht me drejtësin, e cila hodhi poshtë çdo pretendim për financime të huaja. Por se liberishat e Partia Demokratike, në reagimin e parë ndaj raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit, janë distancuar nga Lul Zimbasha, duke cilësuar çështjen e financimit të rus si akt personal të tij. E nga ana tjetër, Partia Demokratike premtoi se do të kryejë së shpejti një audit për financat e partisë për gjatë periudhës që kryetar ka qenë Lul Zimbasha. Gjithë përgjegjësitë për këtë bien mbi Lul Zimbashën, i cili për orekset, agendat, hallet dhe shkeljet personale vendosi të rënonte sovranitetin e Partisë Demokratike dhe të merrte zvarr vullnetin e demokratëve. Të vetmit që mbrojton sot Lul Zimbashën ishin deputetët që kanë mbështetur për gjatë gjithë vitit të fundit. Ajo që ju i referojni, besoj nuk ka asnjë gjë të re, është një lajm tashmë i njohur publik apo një thashë them apo akuzë e bërë prej kohësh që ka marrë përgjigje nga institucionet e drejtësisë. Prej 4 vitesh Lul Zimbasha është përballur shpesh me akuzën se ka përfituar fonde nga Rusia. Gjithçka lindi pasi firma lobuese amerikane, Muzin Capital Partners, në vitin 2018, deklaroi në Departamentin Amerikan të Drejtësisë se kishte marrë nga Partia Demokratike tre pagesa me vlerë $675,000. Në një artikull, revista amerikane Mother Jones gritja asokohet dyshime se pas këtyre pagesave që ndroni biznesmen rus. Edhe autoritetet shqiptare hapon hetime lidhur me këto pagesa, por më pas prokuroria u tërhoq nga akuza për pastrim parash dhe gjykata e pushoi çështjen e ngritur për falsifikim dokumentash dhe Lul Zimbashës, Arben Ristanit, Ilir Dervishajt lidhur me pagesat për firmën Muzin. Prej ditës së shtunë, sistemi gjobave nuk punon si pasojë e sulmit kibernetik. Policia rrugore ka të pamundur të punojë normalisht e po ashtu të verifikojë nëse një automjet është apo jo i vjedhur. Sulmi kibernetik ka nxjerrë jashtë funksionit sistemin e gjobave të automjeteve. Për pasojë qytetarët janë të detyruar të paguajnë gjobat me kamat vonesë. Një tjetër problem madhor është dhe verifikimi i automjeteve me targa të huaja, pasi verifikimi tyre është i pamundur të kryhet. Në këto kushte ku çdo mjet luksoz me targa të huaja që bllokohet nga policia rrugore, duhet të qëndrojë me ditë të tëra në ambientet e drejtorisë së policisë. Sistemi trafiqeve i cili bën verifikimin nëse mjeti është i vjedhur apo jo, nuk punon. Qytetari duhet të presë derisa të riparohen dëmtimet nga hakerat për të marrë makinën e tij. Një tjetër problem që rëndon mbi qytetarët është fakti se nëse ata gjobiten brenda qytetit për shpejtësi, parakalim të gabuar, përdorim celulari e të tjerë, nuk kanë akses që të paguajnë gjobën në asnjë pikë postare. Ata nuk përfitojnë as 20% më pak të vlerës nëse gjoba paguhet brenda 5 ditësh, siç parashikohet në ligj. Por madje rrezikojnë që të paguajnë edhe kamat vonesat nëse sistemi kërkon shumë ditë të kthehet në normalitet. Efektive të rrugores, përveç se nuk kanë akses në sistem, kanë edhe tabletet e tyre e shërbimit. Kjo gjë bën të pamundur verifikimin e targës e mjetit për të vendosur gjoba për parkimet e gabuara. Duket se kjo gjë është frytzuar nga qytetarët, të cilët edhe pse kanë tabela ndaluese, ata parkojnë ku të munden. Një pjesë të televizorit
Në kohën kur puna e policisë rrugore është në një fazë izolimi për shkak të bllokimit të pajisjeve dhe linjave të komunikimit, drejtoria e qarkullimit rrugor i ka kërkuar përmes një shkrese një zgjidhje drejtorit të përgjithshëm Muhamet Rumbullaku. Në këtë shkresë janë parashtruar të gjitha vështirësitë dhe pamundësitë e punës në kushtet aktuale, ku është kërkuar të shikohet si një mundësi hartimi një akti normativ të ngjashëm ato të kohës së pandemisë, ku të parashikohen falja kamat vonesave, mënyra pagesës së gjobës me vonese të tjera. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi deklaroi sot se sulmet kibernetike nuk mund ta destabilizojnë dot Shqipërinë, por e pranoi se qeveria do të shtojë financimet për rritjen e sigurisë kibernetike. Me gjithë dy sulmet kibernetike dhe ndërprerjes e marrëdhënieve diplomatike me Iranin, ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi deklaron se nuk ekziston asnjë rrezik që siguria e vendit tonë të cënohet. Duhet thënë që jetojmë në Ballkanin Perëndimor. Ballkani Perëndimor është në mos fronti i parë, është fronti i dytë më i vështirë dhe më i brisht sa i përket prishjes e ekuilibrave gjeopolitik. Nuk kemi në ndonjë skenar të mundshëm të cënimit të sovranitetit të vendit tonë. Jemi antar të NATO-s, jemi të paprekshëm. E kthyer në një përparësi mbrojtja e sistemeve digjitale, Niko Peleshi tha se kjo do të kërkojë më shumë financime nga qeveria. Partnerët që punojnë me ne janë garancia më e mirë se në këtë luftë ne do të jemi fitus. Është realisht një luftë, bën më shumë dëm se sa një luftë fizike. Besoj do të na marrë shumë energji, shumë kohë, shumë buxhet, forcimi i sigurisë kibernetike gjithashtu. Ministri i Mbrojtjes garantoi se asnjë prej sistemeve digjitale të ushtrisë shqiptare nuk është prekur nga dy sulmet kibernetike. 678.000 të moshuar do të përfitojnë shtesën e pensionit që fillon nga shtatori. Qeveria vendosi gjithashtu që të rriset e pagën minimale duke bërë 34.000 lek, por ky vendim do të rriset e kostot për bizneset. Çdo pensionist që do të marrë pensionin e muajit shtator do të përfitojë edhe shtesën për 6%. Qeveria zyrtarizoi vendimin nga i cili përfitojnë 678.000 pensionist në shkallë vendi. Bashkë me indeksimin në fillim të vitit, shtesa e pensioneve arrin në 9.5%, një mas kjo që tenton të zbusë efektet e rritjes galopante të çmimeve. Ky vendim përfitojnë të gjithë kategoritë e pensionistëve, pra rreth 678.000 pensionist, të cilët nga pensionin që do të marrin në muajin tetor, pra ky vendim hyn në efekt që me pensionin në muajin shtator, do të kenë një rritje të pensioneve të tyre. Paralelisht këtë të mërkur, qeveria vendosi të rrisë me 2.000 lek pagën minimale, duke e çuar atë në 34.000 lek në muaj. Janë mbi 200.000 punonjës me pagë minimale, ndërsa kjo rritje është një kosto të shtesë për bizneset. Me vendimin e sotëm, paga minimale do të hyjë në fuqi në nivelin 34.000 lek, dhe ky është gjithashtu një vendim i cili prek një numër të madh të punësuarish. Janë mbi 200.000 të punësuar të cilët përfitojnë nga vendimi që sot u morë nga Këshilli i Ministrave. Tekse arritja çmimeve po gryen buxhetet familjare, qeveria nuk heq dorë nga investimet jo prioritare në kohë krize, siç është instalacioni rreth 4 milion euro që do të ndërtohet në oborrin e kryeministrisë. Për ministren e financave, çdo investim publik i shërben ekonomisë dhe punësimit. Është e rëndësishme që ne të gjendemi në suport të gjithë familjarëve shqiptar dhe gjithashtu ne të marrim masat me qëllim që rritja ekonomike të vazhdojë, që investimet vazhdojnë, pasi të gjithë investimet çojnë në rritje apo mbajtje të qëndrueshme të nivelit të punësimit në vend, që është gjithashtu një indikator i mirëqenies së familjeve shqiptare. Në mbledhjen e kësaj të mërkure, nuk pati një zyrtarizim të rritjes së pagave të administratës të parashikuar në masën 7%. Për Partinë Demokratike, nisma e qeverisë për katet pa leje të pallateve ka vetëm një qëllim, legalizimin e tyre. Deputeti Gazmend Bardhi ka bërë thirrje prokurorisë të mos tërhiqet nga presionet për të zbatojë vetëm ligjin. Deputeti i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi ka denoncuar të gjithë aksionin e fundit të qeverisë në raport me shtesat pa leje të pallateve. Në një deklaratë për mediat, Bardhi solli në vëmendje se në 5 vitet e fundit, 3.304 qytetarë janë dënuar me burg për ndërtim pa leje. Ndërkohë që për ata që ndërtojnë pallate, kjo qeveri, policia dhe prokuroria kanë ndjekur një tjetër model. Bardhi ka sjellë shembullin e pallatit të ndërtuar në rrugën e Elbasanit përballë së listës së Partisë Demokratike, i cili ka sot 5 kate pa leje. 10 ditë pasi Bashkia e Tiranës
detyrohet të mos miratoj lejen e ndërtimit për shtimin e disa kateve, Edi Rama vendos qeverin në dispozicion të kompanisë ndërtuese Kastrati SHPK, duke ndryshuar pikërisht nenin 17 të vendimit Këshillit Ministrave. Ky është rasti tipik i korrupsionit, që literatura e një si kapje e shtetit. Nga ana tjetër, Bardhi ka kritikuar edhe vendimin e qeverisë të 7 shtatorit për katet pa leje të pallateve. E vërteta është që akti provon që milionerët e Edi Ramës që kanë ndërtuar kulla pa leje në mes të Tiranës janë të ndryshëm nga 3 milion shqiptarët e tjerë dhe veçanërisht janë të ndryshëm nga 3.304 qytetarë që kanë shkuar në burg pse kanë rregulluar pa leje çatinë e shtëpisë tyre. Ky akt është legalizim pa ligj i ndërtimeve pa leje, është amnisti penale pa ligj, duke i përjashtuar nga dënimi me burg, është certifikim i pabarazis mes qytetarve. Në emër të deputetëve demokrat, Gazmend Bardhi ka bërë thirrje prokurorisë të zbatoj ligjin në lidhje me ndërtimet pa leje. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike kërkon urgjentisht nga prokuroria e shtetit që të veprojë pa vonesë, të zbatoj kodin penal jo vetëm ndaj ndërtuesve të palishëm, por dhe ndaj Edi Ramës dhe çdo zyrtari tjetër që është përfshirë në praktikën e palishme për të legalizuar kullat e ndërtuara pa leje në mes të Tiranës. Gazmend Bardhi lajmëroi se së bashku me deputetët demokrat do të godasë në gjykatën kushtetuese vendimin e qeverisë për katet pa leje të pallateve. Sali Berisha kërkon që harta e re territoriale të jetë me 6 rajone dhe 95 bashki. Pavarësisht se socialistët e kanë bërë të qartë se mbështesin ndarjen aktuale, por do paralajmëron se do të çojë projekt ligji në referendum. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha mblodhi për herë të parë grupin parlamentar për të diskutuar ndarjen e re territoriale të vendit. Edhe pse në këtë mbledhje ishin ftuar të 52 deputetët e Partisë Demokratike, vetëm 15 morën pjesë, duke rikonfirmuar se shumica e deputetëve nuk e njohin Sali Berishën si kryetar. Por pavarësisht krizës që vazhdon për një vit në Partinë Demokratike, Berisha ka theksuar se aksioni opozitar do të vazhdojë e PD do të prezantojë së shpejti projekt ligjin për të ndarë vendin në 6 rajone e në 95 bashki. Ne angazhohemi në këtë proces sepse reforma territoriale është jashtëzakonisht e rëndësishme për qytetarin shqiptar. Dhe ne përgatisim variantin ton, të cilin e kemi shumë të qartë se me një armik të lirisë së shqiptarëve si Edi Rama, i cili bën gjithçka për të dominuar dhe sunduar vullnetin e tyre, kjo platform nuk do miratohet. Berisha paralajmëroi se do të vazhdojë betejën për një hartë të re territoriale, duke e çuar projekt ligjin në referendum. Një votim masiv i shqiptarëve për Partinë Demokratike dhe opozitën bën të mundur rikthimin e kësaj ndarje të re territoriale e cila është në interesin më të mirë të qytetarëve shqiptar dhe interesin më të mirë të Shqipërisë. Krahas propozimit të Partisë Demokratike të drejtuar nga Sali Berisha për një ndarje të vendit në 95 bashki, grupi i deputetëve të drejtuar nga Ali Beja gjithashtu ka një draft ku kërkon që vendi të ketë 92 bashki. Por Partia Socialiste, e cila ka shumicën e votave në parlament, e ka bërë të qartë se mbështet hartën aktuale me 61 bashki. E deri në këto momente, duke se përpjekja e opozitës për ndryshimin e reformës territoriale ka dështuar. Zonja dhe zotrin, kjo është gjithçka përgatitur edhe për këtë edicion qendror informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen për kanalin 7 Borën Borakaj.